Këngëtarja Beatrix Ramosaj është aktive në rrjetet sociale. Ajo ndan pothuajse çdo gjë mbi jetën e saj për ndjekësit. Së fundmi, ajo ka realizuar një ask në profilin e saj në Instagram. Një nga pyetjet ishte për zemrën e thyer. Duke postuar disa momente të babait të ndjer, ajo ka shkruar se ikja e tij nga jeta ka qenë dhimbja më e madhe për të. Ramosaj është prehur tutje duke thënë: "Gjithmonë çmoni njerëzit që i doni, sepse ju kur nuk e dini se kur ato e lën këtë botë." Babai i këngëtares ka 12 vite që është ndarë nga jeta dhe Beatrix e ka kujtuar teatrin nëpërmjet një postimi në Insta Story. 12 vite pa ty babi, mungesa jote vetëm shtohet çdo ditë. Do të doja të ishe këtu. Shkroi Trixa krahas një foto ku shfaqen të gjithë së bashku, mamaja e këngëtares, Albani dhe babai.